Aleatët e NATO-s po i afrojnë më shumë dërgime të trupave në Ukrainë për të trajnuar forcat ukrainase. Kjo lëvizje sipas New York Times do të ishte një tjetër kalim i vijës së kuqe të armë pushimet dhe mund të tërheqë Shtetet e Bashkuara dhe Europën drejt për drejt në luftë. Mungesa e fuqisë punëtore të Ukrainës ka arritur një pikë kritike dhe pozicioni i saj në fushën e betejës javët e fundit është përkeqësuar pasi Rusia ka përfituar nga vonesa e dërgimit të armëve amerikane. Si rezultat, zyrtarët ukrainas u kanë kërkuar homologëve të tyre amerikan dhe të NATO që të ndihmojnë në trajnimin e 150.000 rekrutëve të rinj më afër vijës së frontit për dislokim më të shpejtë. Si pjesë e NATO-s, Shtetet e Bashkuara do të ishin të detyruara sipas traktatit të aleancës për të ndihmuar në mbrojtjen e çdo sulmi ndaj forcave që trajnohen duke e tërhequr potencialisht Amerikën në luftë. Shtëpia e bardhë dhe shprehur e bindur se nuk do të vendos trupa amerikane në terren në Ukrainë. Administrata u ka kërkuar gjithashtu aleatëve të NATO-s që të mos dërgojnë trupat e tyre, por në shkurt presidenti Emmanuel Macron tha se asgjë nuk duhet të përjashtohet kur bëhet fjalë për dërgimin e trupave perëndimor në Ukrainë. Qeveria e Estonisë po ashtu e ka përjashtuar mundësinë e dërgimit të trupave në Ukrainën perëndimore.